Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe flasim për zhvillimet nga Kronika. Një ngjarje pazakonte është raportuar në qytetin bregdetar të Durrësit, aty ku një nën ka akuzuar vjerrit e saj se i kanë rrëmbyer djalin 3 vjeçar. Kjo ngjarje ka sjellë një reagim të fortë, ndërsa prej 5 ditësh ajo ma thotë se është me lot në sy dhe kërkon të birin. Ndërkaq policia ka arrestuar edhe gjyshin e 3 vjeçarit, teksa ende nuk dihet për bashkëshorten e tij dhe për të miturin që denoncohet se i është rrëmbyer nënës. Për të diskutuar gjitha këto zhvillime do të kemi momente në një komunikim të drejtë për drejtë kolegen Enkeleda Arapi. Enkeleda, çfarë është zbuluar pas 5 ditësh nga policia në lidhje me 3 vjeçarin e zhdukur dhe çfarë akuzash të reja ka nëna në raport me prindërit e ish-burrit të saj? Besi të përshëndes, në fakt që prej ditës së shtundë javës së kaluar rezulton i zhdukur tashmë 3 vjeçari, për të cilën policia po zhvillon kërkime intensive jo vetëm në qytetin e Durrësit, por kryesisht u bashkëpunon edhe me policinë e Kuksit, por edhe të rrethëve të tjera për të gjetur vendodhjen e gjyshes e cila rezulton që ketë marrë dhe nipin e 3 vjeçar. Ende nuk kanë mundur të bi në gjurmët e ti dhe se aktualisht në drejtorinë e policisë ndodhet i ndaluar pikërisht gjyshit e miturit, por ky i fundit edhe për gjatë ditës sotme, pasi është marrë në pyetje, ka refuzuar të bashkëpunoj me uniformat e policisë apo edhe me hetuesit e çështjes, ku he pas herë ata kanë pohuar se je versione dhe deklarata të ndryshme për sa i përket vendodhjes së 3 vjeçarit. Fillimisht ai ka pretenduar që e ka dërguar në Kukse këtë afërmit e tyre, më pas ka pohuar që ndodhe në qytetin e Durrësit, apo në një deklarat tjetër ka larguar jashtë vendit bashkë me gjyshin. Megjithatë, verifikimet që ka kryer policia e Durrësit kryesisht në drejtim të banesave ku ai pretendonte që ndodhej, nuk ka mundur të gjej 3 vjeçarin ashtu sikurse edhe gjyshen, e cila rezulton të jetë personi që po mban 3 vjeçarin për të mos ia kthyer të mës. Në fakt ka qenë një denoncim pikërisht i 23 vjeçares Ile Gjuni, e cila ka depozituar dhe në policinë e Durrësit faktin që gjyshërit i kanë marrë djalin 3 vjeçar për të mos ia kthyer më. Ajo ka pohuar që të shtunën e javës së kaluar ua ka dërguar në banesë ashtu sikurse vepronte rregullisht, ku 3 vjeçari rrinte disa orë me gjyshërit e tij dhe më pas ky e fundit shkonte dhe merrte për ta kthyer më pas tek banesa ku ajo jetonte me prindrit e saj. Enkeleda, cila është historia e kësaj familje, sepse siç ka deklaruar edhe ajo, bashkëshorti i kishte ndërruar jetë. Pra, si vazhdonte komunikimi i tyre me prindërit e ish bashkëshortit dhe nëse ka patur edhe më herët problematika të tjera apo kërcënime se ata mund t'i merrnin të voglin 3 vjeçar? Në fakt, vetë 23 vjeçare ka pohuar që bashorti ka ndërruar jetë rreth një viti e 2 muaj më parë, gjatë një aksidenti automobilistik të ndodhur në qytetin e Durrësit. Dhe në fakt që prej aksidenti që ka ndodhur, por dhe më herët, ajo nuk ishte një marrëdhënie të mirë me prindrit e bashortit të saj, dhe në momentin që ai ka ndërruar jetë, kjo e fundit ka vendosur që të shkoj pikërisht te prindrit e saj dhe të mos qëndroj me vjerrin dhe vjerrën në këtë rast. Në fakt ky vendim nuk është pritur mirë nga ana e gjyshërve, të cilët kanë pohuar që vetë reja 23 vjeçare a mund të krijonte jetën e saj, por djali duhet të qëndronte në shtëpi dhe se do të ishin tak fundi që do të arrisin, dhe nga ana tjetër nuk do të pengonin që 23 vjeçaria mund të ndërtonte një jetë të re dhe një marrëdhënie tjetër familjare apo edhe sentimentale. E që në fakt nga 23 vjeçaria nuk është pranuar që të lejë të birin 3 vjeçar me gjyshërin, duke e marrë pikërisht në banesën e prindërve të saj. Vazhdimisht kanë pasur debate në këtë aspekt me gjyshërit e 3 vjeçarit, gjyshërit që aktualisht rezultojnë edhe personat të cilët e kanë marrë pa të drejtë 3 vjeçarin, përsa i përket personi që do të arrisë. Po që në fakt nga ana tjetër duhet kuptojmë që edhe prindrit e 3 gjyshërit e 3 vjeçarit e gjithë debati dhe situata ka rrjedhur në fakt dhe këta fundit kanë qenë në një gjendje të rënduar psikologjike për sa i përket humbjes së jetës së djalit të tyre dhe më pas largimi i nuses me djalin e vogël nga shtëpia e ka rënduar së tepër mi gjendjen emocionale të gjyshëve. Enkeleda, në dëshmi që ka deklaruar bashkëshorti i gruas që është larguar së bashku me 3 vjeçarin, ka informacione nëse mund të ketë bërë një kalim të paligjshëm të kufirit, sepse me një të mitur edhe kur është më i vogël se 18 vjeç, jo më në moshën 3 vjeçare, duhet që të ketë një prokur nga ana e prindërve që të lejohet kalimi. Çfarë dihet deri në këtë moment? Çfarë thot policia për vendolljen tashmë të të miturit kudo qoftë së bashku me gjyshen?
Pa dyshim që ka qenë edhe një dyshim i policisë së Durrësit, përveç deklaratave tashmë të personit të ndaluar në drejtorinë e policisë së Durrësit që i mituri mund të ishte larguar, mund të ishte larguar jashtë vendit nëpërmjet gjyqes së tij, është bërë një kontroll i sistemit TIMS dhe gjithë pikat kufitare të vendit tonë, ka rezultuar që gruaja nuk ka kaluar kufirin, nuk kemi të bëjmë pak nga policia, nuk ka dyshime që mund kemi bëjmë me një kalim të paligjshëm të kufive, për vetë faktin ashtu sikur se e cituat edhe ju, kemi bëjmë me një fëmijë vetëm 3 vjeç dhe është një aftë vështirë për të kaluar kufirin në mënyrë ilegale. Dyshimet janë që ende mund të shihet në qytetin e Durrësit. Vetë gjyshërit jetonin në një banesë me qira në një apartament me qira dhe ka dyshime që ndoshta më herët ta kanë përgatitur një shtëpi tjetër, po me qira aty ku mund të qëndroj edhe gjyshja me djalin 3 vjeçar. Megjithatë mbetet për t'u parë dhe për t'u verifikuar, pasi dyshimet fillimisht ishin që ndoshta është larguar tek të afërmit e saj në vendin e origjinës, atje policia e Kukësit në fakt ka ushtruar kontrolle të shumta, por ende nuk ka rënë në gjurmë. Mbetet në fakt në pritje edhe të sinjaleve telefonike, të cilat tashmë janë marrë në ndërzim nga ana e prokurisë, gjithashtu edhe policisë së Durrësit, nëse do të mund të dalin ndonjë informacion i vlefshëm për vendodhjen e gjyshes. Ndërkohë, ka shfaqur ndonjë shenjë pendese gjyshi i cili është vënë tashmë në pranga për këtë veprim që ata kanë kryer, apo duket se plani për ta mbajtur fëmijën 3 vjeçar shkon përtej çdo presioni, po themi edhe përballë ligjit që ata mund të kenë Enkelida? Në fakt nuk ka shfaqur asnjë lloj pendese që për momentin që është ndaluar, është marrë në pyetje, është marrë pothuajse gjatë gjithë kohës një ditë më parë, është marrë edhe përgjatë ditës sotme, nuk ka planuar të bashkëpunojnë, nuk ka planuar të tregojë vendodhjen e 3 vjeçarit së bashku me bashkëshorten e tij në këtë rast, e cila e mban të fshehur. Në fakt policia sqaron se ata që ndrojnë versionin që duan dhe i takon që ta mbajnë nipin 3 vjeçar, pasi është i djalit të tyre, pavarësisht se të ëmën fatmirësisht e ka gjallë në këtë rast ka humbur vetëm të atin, por ato vazhdojnë të qëndrojnë versionit të tyre që duhet ta mbajë. Ka pasur në fakt edhe një ndërhyrje ku policia ka kërkuar gjithashtu edhe bashkëpunimin e familjarëve të gjyqërve në këtë rast, të të afërmet të tyre për t'i bindur që ta kthejnë 3 vjeçarin tek ëma, por që nuk kanë rezultuar pozitive, pasi vetë personi i ndaluar dhe tashmë i arrestuar nuk ka planuar në asnjë moment i bindet ndonjë lutje apo kërkese, qoftë të afërmeve, qoftë nënës 23 vjeçare, apo kështu sikurse dhe t'i bindet efektivave të policisë apo dhe hetuesve të çështjes për sa i përket situatës në të cilën ndodhet. Enkelida, dhe pyetja e fundit nga komunikime që mund keni patur me përfaqësues të organeve policore në Durrës, a rrezikojnë gjyshërit e 3 vjeçarit, pavarësisht se është nipi i tyre, të përballen me akuzën e rrëmbimit të të miturve përderisa e kanë marrë pa të drejtë nga ëma? Në fakt, ka pasur vetëm një akuzë kundrejt gjyqit në të rast marjes të miturit pa të drejtë, në të rast të nipit të tij, nuk është mbritur akuza e rëmbimit apo edhe pengmarjes, paktën deri në momentin që ne ndodhemi, për vetë faktin se 23 vjeçaria i ka dërguar vetë në banesën e tyre dhe më pas kanë qenë gjyshërit që e kanë larguar në një destinacion tjetër, në një vend tjetër, ende të pa identifikuar dhe të lokalizuar nga ana e policisë së Durrësit. Nuk është ngritur akuza e rrëmbimit, por kjo mbetet në varësi në fakt të bashkëpunimit që do të pikërisht personi ndaluar edhe personat e tjerë, dhe ndoshta në ditët në vijim akuza nga marrja e nipit në mënyrë të padrejtë mund të kalojë edhe në një akuzë tjetër, siç është ajo e rrëmbimit apo pengmarrjes së një të miturit. Enkelida Rapi, faleminderit për informacionet dhe sqarimet që na dhanë nga qyteti bregdetar.